Bledi dhe Marina janë 8 vjeç. Ata e prisin me dëshirë nisjen e shkollës. Për fat keq, ata nuk kanë qenë më herët në kopsht dhe përveç emrit të tyre nuk dinë të shkruajnë asgjë tjetër. Por këtë vit, edhe pse në kushte ekstreme varfërie në të cilën jetojnë, të dy do të nisin shkollën. Prindrit e tyre thanë se shkolla do t'u jepte librat falas. Pasi në të kundërt, as Bledi dhe as Marina nuk do të uleshin në banka, sepse nuk mund të blinin më parë librat. E di ti që nesër do nisi shkolla? Po. Të pëlqen të shkosh në shkollë? Po, shumë. Libra do t'i marrësh nesër? Po. Me zinë pres që të shkoj në shkollë dhe me dëshi. Nesër do nisi shkollën? Po. Si po i pret? Meksi. Po, librat, çfarë ju kanë thënë do t'i merrni te shkolla? Po, do t'i marrim në shkollë. Ndërsa Sabina është 11 vjeç. Ajo duhet ishte në klasën e 4-të, por nuk ka nisur asnjëherë shkollën. Arsyeja, shpjegon ajo, është pamundësia e familjes për t'i siguruar librat. Ti ke shkuar në shkollë? Jo. Çfarë klase duhet të ishe nëse do shkoje e qytet vit? Që tani do isha klasë 4. Pse nuk e shkuar? Po si kam kushtet. S'ke pasur mundësi të blesh libra? Po. Vendimi i Ministrisë së Arsimit për familjet e Rome për t'i dhuruar librat falas me synim reduktimin e analfabetizmit ka ndikuar ndjeshën tek ta. Ata tregojnë se nuk ndihen të paragjykuar në shkolla, por se nuk kanë pasur asnjë të ardhur, përveç atyre pak lekëve që fitojnë nga shitja e kanaçeve për t'u siguruar fëmijëve arsimimin.